Te 53.000, një e 4 të e qmimit të madhë. Por keni mundësi me rritë. Thash që një nga sfidat do të filloj sonte dhe do të kemi pytje true or false. E vërtet apo e pa vërtet? Do të shojmë një pytje dhe ju unanimisht do të përgjigjeni me të vërtet apo të pa vërtet. Mirë po, ne nuk ua tregojmë përgjigjen e sakt. Pasi që të përfundojnë të gjitha pytjet, vllai i madh na komunikon se sa kanë qenë të sakta dhe një përgjigje nga 20 pyetje të cilat do të jenë, nëse i nxjerrni 20 të sakta, atëherë do t'i fitoni 20.000 euro do t'i shtoni buxhetit. Për ndryshe, nëse janë 5, vetëm 5.000. Dini, bëjmë diçka. Hajde. Për të mos krijuar një lloj kakofonie që këto e kanë kështu të natyrshme. ju duhet të zgjidhni një përfaqësues për t'ju përgjigjur pyetjeve. Kjo është edhe një sfid më vete, që këta nësat tanë të dashur, në basë cilës pyetje, pra, t'i japin shansin njërit prej banorve që të marrit përgjegjësinë e rritjes të çmimit të madh. Ardhin ose lërdoni? Ardhin. Okay. Ardhin. Mimi, ju mundeni me komuniku, pastaj ardhin mi dhoni e ja përgjigjen, ëh? Vetëm njëri duhet të jetë. Kështu që ardhi ose lërdoni. Dëgjoj, mund ta thoni gjithsecili me radhë. Personi që merr më së shumti vota është personi që do të përgjigjet. Do ta komunikosh. Ne do të vetëm e komunikon përgjigjen, okay? Ardhi. Ardhi. Se tash më lan përgjigjen me ditë, s'di shumë. Jeni